Kjo e jepi një regull shumë rëndësi. Pse ulemaja kanë specifiku cila sure ka zbrit Meke, cila në Medine, cilat jonë veçorit e sureve në Meke, cilat jonë karakteristikat e sureve në Medine. A e dini pse? O shumë rëndësi për ne. Brezat që do të vinë pas neve, breznit që jonë konë për neve, se suret kaptinat që kanë zbrit Meke kanë specifika dhe veçori. Muslimon të Meke, a jonë konë të dopt e të shtypur e të përsekutum, a jonë konë të fëqishëm? Pjo pjusë. Dopt, të përsekutum, të shtypum, ju kanë bërë shumë zullum. Kjo është një prej veqërive, surëve në Meke. Qëka i bjen kjo? Nëse një shekull, a fërsisht 15 shekull jonë, prej kur ka zbrit Kurani, nëse një shekull, prej shekujve, breznitë dhe gjeneratat e muslimanve, jonë dopt, jonë të shtypum, jonë të përsekutum, muslimanët a do të me punu me surët Medinës atë Mekes. Mekes. Kur muslimant janë në momentum krenarie, fitoreje, digniteti, janë ajetet e Medinës. Momentalisht sot muslimant të mbotën përgjithsi janë si kur më konë në periudhët Mekes. Zatën, a mund të kuptohet ndryshe, ma shumë se 6 muaj që ka ju ndodhë vëzërve tonë në Gazën e Dashur në Palestinë. Ata muslimën të braktisëm prej 2 miliard muslimënve e të braktisëm prej botës moderne, qytetrume, civilizume, bota e cila ka gojen për plot demokraci, bota e cila nuk lejon të vritën fëmit, plest, plakat, njerëzit në spitale, civilt, të pafajshmit. Kjo bot hipokrite. Sa rezoluta në Kombet Bashkume janë të regjistruara të mbrojnë civilet, ma gjithë të mbrojnë kafsht, të mbrojnë natyra, partia të gjelbërve, ngrohja globale, afër 20.000 fëmijë janë mbytë. Ne i shohim në për YouTube spitalet se si bën rafsh me pacient aty. Pra da i sot, kjo gjendje muslimanve, ku i përngjan? I përngjan periudhës edhe gjendjes muslimanve kura ta ka qenë Meke. Të shtypur, të përsekutuar, të luftuar, vetëm psa ta kanë thonë, Zotë Union është një, është Allahu. Ne nuk kemi zotër atjerë, nuk kemi idhuj, as prej grurve, as prej drujve, as prej putajve, as prej idhujve, as prej ideve, ideologjive, sistemeve, që i përngjan putave prej dunit e prej grurit.